Ujku i mat nga Traboini, Murtajë e zezë kish vërshuar nga verilindja, S'pati kohë të mblidhte delet pllajave, Të hiqte kam nga parmenda, Të përshendetej me kullën, të puthte pragun, S'arriti të ndalonte përpara varreve. I mat iku duke lënë eshtrat e 100 brezave, Gjysh stërgjyshërit e lashtë që tokën e vaditën me gjak, E mbollën me eshtra, siç e mbollën me vreshta, Aq sa pranë çdo pjeshke dardhë e hardhie, kur frynte erë, i mat dëgjonte zërat stërgjyshorë. Kur binte shi i thonin mos lagesh, kur vinte armiku i thonin hap sytë, kur vinte vdekja mos u drodh, kur nisej larg kujto trojet. Kur iku, i mat qëlloi me pushkë, pjeshkët e qershit drithëruan gjethet, veç gurët e varreve s'u trandën, aq të sigurt ishin tek gjaku i tyre që rridh në damarët e timeti. I mat me dhëmbë i la të gjitha, duke shpresuar që trupi i tij do të pushonte pranë stërgjyshërve të lashtë. La zemrën e mori mbiemrin e trojeve kur po vdiste. Më ngrini, u tha bashkëfshatarëve, tek hidhe vështrimin tej në veri, zvogloi bebet e syve, zmadhoi flegrat e hundëve, një erë e lehtë frynte nga malet, sikur vinin zëra njerëzish me kushtrime të largëta, krisma, hingëllima kuajsh, sikur vinte aroma e barit të thatë, fëshfëritja e fojletës tek pragu i derës, pëllitja e qeve pa zot dhe blegërima e deleve të tubuara në vathën e tjetërkujt, përtej kufirit të përgjakur të diciot marsit, nidën trese. Ishte korrik. Toka zhuriste. 40 vjet më parë kam marrë një plagë, tha i mat. Por dhëmbjen që kam sot nuk e tret as dheu. Moj Europë, faqezezë, Trabojnë, ti mbete amaneti i timeti, Mbiemri ynë i përjetshëm dhe kudo që do të ndodhemi, Unë, fëmijët, nipërit e stërnipërit e mi, ti do të jesh shoqëruesi ynë i përjetshëm, sepse i mat bashk me zemrën la pas zemrat e 100 brezave që do të rrjedhin prej ti.